Atëherë, dua që t'ju informoj që që në kryet herës, ne kemi ekipet posaçme, të cilët janë duke referuar përgjatë gjithë protokolleve të trajtimit, qoftë në spital, por edhe në aspektet të programeve të shëndetit të mendor që lidhen me epidemin COVID-19, instruksione, udhëzime dhe të gjitha ato element që kanë të bëjnë me punën në praktik të grupeve, të psikologëve, psikoterapistëve, punonjësve social në strukturat që ofrohen shërbime. Dua që t'ju informoj që Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza, jo sot, po prej shumë vitesh, ka një pjesë të ekipit saj, multidisciplinar, punonjës social dhe psikolog, të cilët janë aty dhe janë pjesë e ekipeve që mbulojnë pra edhe kujdesin dhe përkujdesin e pacientëve. Sigurisht që është shumë e rëndësishëm dhe shërbimi psikologjik, për këtë kemi marrë masat që edhe spitali Shefqet Ndroqi tashmë prej disa kohësh ka psikologun, dhe të gjithë këto, po themi, modalitete dhe udhëzime janë tashmë të vendosura në prioritetet e punës Komitetit Teknik të Ekspertëve dhe gjithashtu grupeve të punës për pikërisht për masat që janë marrë në kuadër të mbështetjes multidisciplinore të pacientëve. Dhe përpos masave, në raport me shërbimin pra multidisciplinor, që është një shërbim që do të vijoj të fuqizohet edhe në struktura të tjera, sepse është prioriteti punëson, ju e dini shumë mirë që organizata botërore shëndetësisë, të gjithë institucionet ndërkombëtare të cilat janë pjesë organizatave ndërkombëtare për mbështetjen direkte ndaj epidemisë COVID-19, kanë vendosur në plan të parë një element shumë të rëndësishëm për pos gjithë tretimit mjekësor, që janë problematikat e shëndetit mendor dhe mënyra se si ato adresohen. Ndaj dhe ne jemi pjesë e këtyre ekipeve të specializuar në raport me masat, me protokollet, me udhëzimet, me gjithë ato element që kanë të bëjnë me mbështetjen psikosociale, emotive, psikologjike të rasteve që kërkojnë, padyshim, këtë kujdes.